Zhvillimi i bizneseve të reja ka qenë dhe është një nevojë dhe kërkesë për të gjithë shoqërinë. Dhe kjo duke u lidhur me faktin e sigurimit të mirave jetësore. Siç duket, një biznes të ri të cilin po e bën një person nga komuna Prishtevës, ka arritur që në një masë të madhe të përhapet, duke punësuar jo vetëm vetveten, por edhe një numër të konsiderueshëm të punëtorve. Kompania AgroArbi është një kompani apo biznes të cilin e ka filluar një person nga fshati Geraj i komunës së Prishtevës, dhe siç duket po e jetë mjaft mirë. Një numër prej rreth 150 punëtorve punojnë në tokën e cila ndodhet në fshatin Zhunic, ku përkujdesen për tranguj dhe pas vjeljes i transportojnë për në fabrikën e cila ndodhet në fshatin Geraj, ku bëhet dhe seleksionimi i trangujve. Astrisa Qipi, i cili është i biri pronarit i cili posedon kompanin AgroArbi, tha që tashme për këtë vit kanë mbjellur 30 hektar tokë me tranguj, dhe pas vjeljes eksportojnë në Evropë, më saktësisht në Austri. Ne si kompania AgroArbi kemi mbjellur 30 hektar kastraveca në fshatin Zhunic. Ne kemi filluar mbledhjen e tyre prej një muaje, edhe këtu si që shifni bëhet klasifikimi i tyre prej në 7 klas dhe eksporti bëhet për në Austri. Ne kompania AgroArbi posedojmë rreth 150 punëtorë dhe kishte qenë mirë që të merren dhe të tjerët me në bujqësi dhe të zbutet numri i papunësisë në luginën e Prishtevës. Zhvillimi i bizneseve të tilla janë një e mirë edhe për popullatën tonë, dhe do të ishte në dobi të popullatës nëse do të mund të shfrytëzonim të gjitha ato burime të cilat na i ka falur natyra. Dihet tashmë që numri i papunësisë në territorin e komunës tonë është i lartë. Mirë, po në të njëjtën kohë, vendi jonë poseton toka të pleshme për zhvillimin e bujqësisë në vend.